Homeri, mjetet të shprehjes artistike dhe veçori të stilit. Iliada dhe Odiseja janë një arsenal i pasur në figurat dhe mjetet e ndryshme stilistike, si metaforat, krahasimet, epitetet, paralelizmat e tjerë. Këto mjete janë veçanërisht të shumta në Iliad dhe kjo shpjegohet me atë që ekspresiviteti metaforik është karakteristikë e mënyrës primitive të të konceptuarit epik të botës. Dhe vetë poeti nuk është i vetëdijshëm se tregon gjëra të hapiçme, sepse kjo është bota e tij e natyrshme. Ajo që rrëfen është një realitet i mendësisë së kohës për atë shoqëri që jetoi dhe u zhvillua në fëminin e njerëzimit. Odiseja përkundrazi, si poem narrative, e zhveshur nga fryma epike, ka një stil më të qetë, më pak patetike të figurshëm. Fraza poetike ka një ngjyrë mediatike didaktike, por dhe mendime të urta që priren të mësojnë njerëzve se si të sillen dhe se si të veprojnë për të dalë nga situata të vështira. Një veçori dalluese stilistike e poemave është kontrasti, ka që natyrshëm në jetën e dallgëzuar të individit dhe të bashkësisë njerëzore, e keqja dhe e mira, lufta dhe paqja, hidhërimi dhe gëzimi. Në këngën e 12 bëhet një përleshje midis trojanëve dhe akejve, ndërsa Zeusi, mbasi vërën me kujdes teatrin e luftës, i drejton sytë nga viset e thrakëve që jetojnë në paqe dhe me gisht dallohen për drejtësi. Poeti kontrastin e përdor për të vizatuar me vërtetësi karaktere, gjendje psikologjike të qëndrueshme apo luhatjet e tyre të vazhdueshme. Tjetër veçori karakteristike, veçanërisht për stilin epik, janë përsëritjet. Numri i vargjeve që përsëriten pjesërisht apo tërësisht në të dy poemat arrin në 9000. Duke krijuar veprën e tij për dëgjuesin dhe jo për lexuesin, poeti kërkon t'u jap atyre mundësi të kapin më lehtë përmbajtjen. Prandaj dhe e përsërit shpesh të njëjtën gjë. Kështu në këngën e parë të Iliadës, fjalët e Akilit, i cili rrëfen të ëmës Tetid, se si e kishte fyer Agamemnoni, përsërisin po atë gjëra që lexuesi i di që nga fillimi i kësaj kënge. Ka studiues që mendojnë se përsëritjet e tepërta tek Iliada shërbejnë për të dhënë mundësi dëgjuesve të marrin frymë e të çlodhin vëmendjen e tyre. Qysh e pse? Një gjë është e njohur, që përsëritja është karakteristikë e epikës në përgjithësi dhe veçanërisht asaj popullore. Këtë dukuri stili e gjejë rëndom në epikën legjendare shqiptare. Dhe poemat e Homerit në shumë elemente i kanë rënjët e tyre të thella në folklorin e lashtë grek. Në tërsinë e tij, stili epik i Homerit shquhet për pasurinë e madhe të shprehjes figurative, vënë të veçantë në të zënë krahasimet. Krahasimet homerike janë bërë tani më proverbiale, të njohura prej kohësh në letërsinë botërore, këto në tërsinë e poemës formojnë tablo të veçanta që mund të qëndrojnë krejt të pavarura si vjersha apo poemtha në vetvete. Si objekt që i shërben poetit për krahasime, janë zjarri që ndizet dhe flakëron në pyll, stuhia, rufeja, vetëtima, përroi i rrëmbyer, era e furishme, shigjeta, ylli, kafshët dhe veçanërisht luani, skifteri, shqiponja. Moria e krahasimeve në poemat homerike është rrjedhoi e pasurisë së situatave, e veprimeve dhe gjendjeve psikologjike. Shpesh poeti, për t'i dhënë më tepër dramaticitet e dhëmbje shprehjes poetike, krahason armën gjakatare apo një veprim të kopshëm me objekte të një timbri të butë, lirik dhe të brisht. E si fidani i një ullini të hieshëm, të cilin dora njeriu të kam bjell me kujdes, kur e përgdhel i ambli fladi ernave, krejt e mbulon e bardha enzë e luleve. Por, kur e rrok duhia rëmbyeshme, e shkull me raj dhe e rëzon për dhe, kështu atridi me në la, ja bani kobën, e u forbit dhe ja zhveshi armët. Hynit kujdesen për Menelaun, që ta mbrojnë nga rreziku duke e larguar shigjetat që i drejtoheshin për ta vrarë. Ashtu, si nana
që fëmi si e largon mizat, që pa mashtri flen njom të tamblin gjumë. Krahasimet dhe paralelizmat bëhen sidomos në natyrën dhe karakterin e secilës poem. Tek Iliada, për shembull, që është një poem heroike e që këndon armët e trimërinë, herojt shpesh krahasohen me luanin, me shpendët e fuqishëm grabitqar. Tek Odiseja, elementët për krahasimet, poeti i merr kryesisht nga dukuritë e natyrës, me të cilat Odiseja është vazhdimisht në luftë. Për krahasimet nga skenat e luftimeve, poeti shpesh grumbullon njëra pas tjetrës episodet të ngjashme, që duket si kur evonojnë veprimin dhe e largojnë nga filli subjektit, por në të vërtet, ato kanë si qëllim ta bëjnë sa më të qartë e më të kapshëm objektin ose veprimin që përshkruhet. Një mjet tjetër stilistik që nxjerr në pak karakterin e pikë të veprës është enumeracioni. E njohur për enumeracionet e saj është kënga e dytë e Iliadës. Poeti lë të kalojnë si në një paratë madhështore fise e heroj që u pri natyre e që kanë ardhur në muret e Ilionit si aleat të Akeve ose të Trojanëve. Homeri i numëron me radhë fiset dhe prisit e tyre, që kanë ardhur nga vende të larkta, numëron luftëtarët, anijet, qerret e luftës e çdo gjë që kanë sjell me vete. Enumeracioni shërben si një lugin çlodhje për vëmendjen e dëgjuesit, i cili gjen rast të mbledh fuqitë të përgatitet të dëgjojë ndodhi të rëndësishme. Stili epik i poemave përmes të cilit herojt duhet të bëhen sa më të afërt e në të njëjtën kohë monumental, karakterizohet nga përdorimi i epiteteve të shumtë. Tek Iliada veçanërisht, poeti ka përdorur ato jo vetëm për njerëzit, por edhe për sendet. Çdo gjë tek Homeri është hyjnore dhe shumë e bukur. Epitetet janë të qëndrueshme, do të thonë përdoren vazhdimisht për ndonjë hyjni apo njeri, ndoshta edhe për sende. Kështu, me dhjetra e dhjetra herë e shohim të ngjitet Akilit epiteti hyjnori, këmbë shpejti, Atenës epiteti sykaltra e tjerë. Po këto epitete nuk tregojnë gjithnjë veçoritë kryesore të karakterit të heroit. Nëse epiteti Mentrak, i cili është përkthyer në këtë mënyrë në shqip, i shkon fare mirë për shtat Odises, kam shpejti, nuk je pas gjë të veçantë për Akilin. Me këtë epitet janë veshur dhe shumë heroj të tjerë të kësaj lufte. Rallëherë gjejmë dhe epitete jo të qëndrueshme por të rastit. Nga afro 50 epitete që janë dhënë Akilit, të pakta janë ato që ne i hasim gjithmonë. Shpesh epitetit e Komeri i kalon kufit e një veçoria apo karakteristike të thjesht dhe merë një fuqi të madhe shprehse. Në fillim të këndrës 14, poeti gjumin e quan të ëmbël dhe me këtë vënë duke kontrastin midis ëmbëlsisë së gjumit dhe hidhërimit të Akilit, të cilit i është vrarë gjumi, pse i është vrarë miku i tij i ngushtë Patrokli. Kur mbaruan lodrat, çetat u shpërndan dhe morën rrugën Kah Anit e shpejta. Për asgjë tjetër nuk vajte mendja, veç për të ngrënë e mëra në gjumë të ëmbël. Kurse Akileu gjithë një mendjen ke miku, shkrehej në vaj as nuk e zinë të gjumi, që tret kujdeset. Në shtratë rrotulloi ande këndej dhe mjerohej për Patroklin. Epitetet që përdor poeti kanë mjaft ngjyrë dhe shpesh tregojnë vetin kryesore të objektit që vjet në pah. Këto veti mund të jenë morale dhe shpirtërore, si tek Paridi, mashtrues Grash, apo tek Hera, mendje Zeza, tek plaku Nestor, fjalë ambëlti e tjerë, ose mund të jenë fizike, si për shembull tek Letoja, flok prarueme, tek Athina, sykaltra, tek Akili, kam shpejti e tjerë. Edhe për Zeusin, poeti ka përdoru shumë epitete. A i është shungëllues, rufe flakërues, stuhi shpërthyes, rufe shigjetues, shqyta madhë, fuqi plot, lavdi plot, fuqi epër, mizor, zotrues i reve, atë e tjerë. Në njëherë një shprehje të tërë foliore, poeti e përdor si epitet për Zeusin. Për shembull, Zeusi që vran e kthjell. Edhe hyjnit e tjera, njerëzit, sendet, vendet, bukuritë e natyrës kanë epitetet e tyre.
Tetis është krahëbardha, njoba leshbukur, apoli largë shigjetuesi, i rritë kam shpejta, letoja fytur bukura, hefesti duer praruemi, agimi apo eosi, ngjyrë safrani, gishta trandafili, afrodit praruemja, ares gjakatari, tarok zëtundësi, e tjerë. Midis luftëtarve, poeti Veçakilit ka veshur me epitete të shumtë dhe shumë të tjerë. Për shembull Agamemnoni, i madh, bari i popujve, Menela, za madhi, Kreshniku, Leshverdi, Odise, Mendtaku, Kaladërmuesi, Hyneri, Diomed Zemërtrimi, Pylemon, Gjoks Lështaku, Leshverdi, Meleager, Hektor, Tarok Zatundësi, Lavdimadhi, Indriçmi, Kuaj Shëluesi, Priam Gojambli, Parit Kaçureli, Tërsiti Gojshthurun, Idomene Shtizari, Tlepolen Shtizari. Këtu e në shumë raste, poeti përdor të njëjtin epitet për shumë herojt. Pra Trojanët janë Kuaj Shëluesa, Akejt, Kolçikë Bukur, Danajt, Syvezulluesa, Krizeida Perri, Briseida Faqe Bukura, Faqe Trëndafilja, Helen, Krahbardha, Flok Bukura, Mëndesh, Belhola, Grat, Belhola, etë tjerë. Edhe vëndet, lumejt, sendet e zakonçme kanë epitetet e tyre. Lumin Ksanti ose Skamander pranë Trojës, që nga zemrimi gati sa se mbyti Akilin, që mbushi shtratin e tij me kufomat e trojanëve të vrarë, Homeri quan Ksanti i turshëm. Epitete karakteristike kanë dhe vendet si Pylli plot ran, Hynorja e lid, Nerita me pyje Degamdhaja, Itoma malore, Olejna shkambore e tjerë. Edhe sendeve poeti ju ngjit epitete që t'u japin ngjyrë shije. Elbi i njelm, leshrat hynor, vena kuqaloshe, zemër gazmore, të bukrit ujna e tjerë. Në poemat homerike, çdo gjë është dhënë me figura të gjalla e plot ngjyrë. Krahasimet e similitudat, epitetet e metafora, të gjitha këto i shërbejnë poetit për ta bërë objektin të gjallë para syve të lexuesit, për të krijuar tablo të fuqishme, plot drita e hije, plot gaz e dhembje, plot drama të repta e idile të ambla. Iliada dhe Odiseja kanë luajtur rol të madh në zhvillimin e artit të fjalës. Të krijuara në Azinë e vogël, ato u përhapën në tërë Greqinë kontinentale dhe u bën pranë e popullit helen, për të cilin Homeri u bë personifikimi i poezisë. Në Roma të ndikohen shumë tek poetët, veçanërisht tek Virgjili, i cili në poemën e tij Eneida ka shfrytëzuar sidomos anën kompozicionale të poemave homerike dhe mënyrën e shprehjes epike. Edhe në kohë të reja, Iliada dhe Odiseja u bën vepra të dashura për lexuesit dhe artistët, të cilët morën nga ata bukurinë e shprehjes dhe bërthamën për subjektet e veprave të tyre në letërsi, në pikturë e skulpturë. Këto dy poema të lashta vazhdojnë dhe sot të ruajnë freskinë dhe bukurinë e papërsëritshme. Gjuha e Homerit është dokumenti më i lashtë i dialekteve greke me një vlerë të veçantë historike. Iliada dhe Odiseja janë krijuar në dialektin jonian, shumë të afërt me atë të periudhës klasike letrare. Në të ka dhe mjaft elemente të dialektit eolian, e ndonjëherë edhe të atij atik, që i ka rënjët në dialektin jonian, çka dëshmon se poemat kanë kaluar dorë më dorë deri në redaktimin e tyre në kohën e Pisistratit. Sidoqoftë, eolizmat në poemat homerike shpjegohen edhe me faktin se Smirna, që mbahet si qyteti ku ka lindur Homeri, në fillim ka qenë banuar nga fisi i Eolve. Pastaj pak nga pak u dyndën jonët që deshën të shpëtonit sulmit të dorëve. Poemat janë shkruar me vargun hexameter, pra nga greqishtja 6 masash, dhe ky është vargu i zakonshëm i poezisë klasike greke dhe latine, i formuar nga 6 masa apo këmbë, nga të cilat 5 masat e para janë
daktil, ndërsa e gjashta është sponde apo troke, çka e bën vargun që të ketë një tingëllim të larmishëm, fluid dhe plot harmoni.